Grupi Balfin shënoi 30 vite aktivitet dhe kjo etapë historike u kurorëzua me një organizim të jashtëzakonshëm ku morën pjesë të gjithë ata që kanë qenë pjesëmarrës të kësaj historie, si dhe kushdo që kanë mbështetur projektin që zuri fill në 1993-shin. Në ceremoninë dedikuar kryesisht punonjësve, ishin të ftuar dhe partner nga 35 shtete të ndryshme. Samir Mane duke falendëruar mira punonjës dhe qindra partner biznesi që ishin pjesë e festimeve, riktheu emocionet e rinisë ku në moshën 25 vjeçare krijoi në Austri grupin Balfin. E nisa 30 vjet përpara vetëm duke shitur televizora. Sot operojmë në shumë industri të ndryshme. Balfin Group vazhdon të ketë standardet më të larta të menaxhimit të korporatave në nivel evropian dhe vazhdon të ketë transparencë maksimale në financat korporative. Në fjalën e tij deklaroi edhe krijimin e fondacionit Mane, që është një fond bamirësie i financuar prej tij. Kemi ndërtuar një fondacion që quhet Mane Foundation, i cili do të jetë në të gjitha fushat për të ndihmuar në arsim, në mjedis. Drejtoresha ekskluzive e grupit Balfin, Edlira Muka, theksoi mentalitetin e inovacionit, bashkëpunimit dhe përgjegjësisë që është formuar dekad pas dekade. Jeni ju që keni krijuar një ambient pune ku talentet mbështeten, idet lulzojnë, iniciativa personale dhe në grup vlerësohen. Grupi Balfin luan prej 30 vitesh rol aktiv si një nga grupet e investimit më të rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor. Kompanitë e këtij grupi operojnë në fushat e pasurive të patundshme, shitjeve me shumicë dhe pakicë në sistemin bankar, menaxhimin e aseteve, turizëm, media dhe shërbime logjistike. Mbi 5000 punonjës në 10 vende që punojnë me standardet më të larta të biznesit dhe etikës janë forca që e mban në lëvizje grupin Balfin. Kjo organizat ka realizuar një impakt të prekshëm në komunitet në përmjet zhvillimit ekonomik, punësimit dhe angazhimit social.